Jemi në fund paka shumë, zonja Malaj. Çfarë do ndodh? Tani unë dëgjova me shumë vëmendje si një pedagoge shumë e kujdesshme. Si do doje të dëgjonin gjithë jetën. Po, të gjithë ligjërimin dhe ligjëratën, por Kreshniku më kupton mirë se ka drejtuar një forum politik, Klevisi më kupton mirë, Gysi pak më pak se është pushtet i pavarur. Fatkeqësia më e madhe është që kur bëjmë analizë edhe politika dhe gazetaria, kanë prerë pemën ku kanë hipur vetë. Dhe harojnë që... Më falë, Flogert, jo Ergys. Ska gjë. Jo, për të saktësuar se... Se më ishte teksuar... Do me thënë, edhe unë e dëgjoj duke folur dhe kohet dhe me regjin, duke matur kohën... Ska gjë. Të presësh pëmën tënde, do të thotë që të bëhesh i pabesushëm ke ata që flasin. Gjdo të thotë me këtë. Që duha të theme këtë? Duha të theme një fakt shumë të rëndësishëm që të gjithë flasin kundra politikës, po të gjithë tentojnë të hynë në politikë. Të gjithë, pa përjashtim. Kush me lajmin, kush me aferën, kush me mendimin. Jam shumë dakord me atë që tha Kreshniku që sot krye lajmë duhet ishte rasti i ngjarjes së ministres, që është rast i pa precedent. Këtu ka mbaruar historia e komentit qeverisë. Këtu s'ke as kod, as moral, as një gjë tjetër, dhe këtu tamam është ajo që tha Jonida, duhet të analizohet deri në fund, po të analizohet në fillim duke dhënë verdiktin e vërtet drejtësia. Kjo është guri i provës së drejtësisë për të nxjerr atë që është fajtor dhe pastaj për të vënë përballë ligjit dhe faktit dhe kodit moralit këtë institucion që quhet menaxhim politik për interesat e njeriu. Frenozon opozita, opozita që rotacion politik. Atëre opozita frymëzon, edhe unë frymëzoj, edhe ju frymëzoni kur bëni opozit, edhe Kreshniku frymëzon kur bën opozit. Frymëzon kur je i besueshëm. Nuk ka rëndësi nëse je në opozitë. Pse lap mandatin atëherë juve? Ju keni qenë një që keni djegë mandat. Do na kthesh, do të thonë do na duhet edhe 4 orë diskutim. Po frymëzon. Të falenderoj shumë. Po frymëzon. Po ka bërë një gabim në të shkuarën. Jo gabim, nuk ka qenë gabim. Ka qenë, nuk ka qenë gabim, ka qenë faj, por i parë në ja kështu duhet folur. Por i parë në një qasje ndryshe, ta them unë të vërtetën, sepse ka thënë asnjë deri tani. Si, na kanë gënjur deri tani? Nuk ju kanë gënjur. Apo kanë treguar të vërtetat e tyre? Jo, kanë thënë gjysmën e së vërtetës. E vërteta është kjo. Duke qënë se ne, na u vonën mandatet, dolëm aty dhe nuk arritëm të bënim dot numrat. Dhe duke qënë se ne morëm disa kauzat politike nuk pëzgjidheshen, se unë kur shkova në parlament nuk shkova për Norën. Shkova për 60.000 veta, për Krujën, Fushkrujën dhe Durrësin. Që më besuan për ngjarjet ku unë shkova. Dhe kur nisesha së bashku me Klevisin për të bërë një ligj për pensionet, po e them konkretisht, nuk po bënim dot numra. Nuk po kishit produktivitet. Tani më lirë ta analizoj deri në fund se ka thënë asnjëri këtë gjë. Hym deri në aksionin e parë, aksionin e dytë, aksionin e tretë. Bëm protest, bëm rezistent, i bëm të gjitha, u hodh boja, u hodh qizmja, u tha këto janë sjellje jo etike, ndërkohë që bota tjetër bën një tjetër gjë, atëherë kuptuam që ore, këta njerëz e kanë marrë këtë pushtet dhe thonë, po tallemi edhe me ju që përfaqësoni popullin. Kuptuat që mandatet kishin vlerë. Kuptuam që vjedhja ishte standartizuar në mospasjen e vlerës e mandatit. Pra, është krimi më i madh që i bën njerëzimit kur i jep mandatin dhe nuk i jep vlerën e mandatit. Që do të thotë ti shkon, po ti nuk arrin dot të realizosh të gjë. Atëherë u vendos kampi opozitar dhe tha, çfarë do bëjmë? Pam të gjithë listën dhe krejom listën. Dhe thamë, nëse ne do bëjmë rezistencën ekstreme që quhet vrasëse. Vetë vrasëse. A do të qojmë deri në fund dhe jemi të sigur që gjithë ky rreshti i këtyre kandidatëve që kishin përtitur, që kishin dalë dhe që kishin pseudoshpreske politika, do t'i dorëzonin të gjithë mandatet dhe ne do qonim në bojkot dhe detyrimisht do shkohen në zgjedhje të reja? Dhe u morë si fakt që të gjithë ta që vinin mbrapa nesh ishin po aq idealist apo po aq tragjik sa ne. Dhe u tha që askush nuk do futet më, mbasi të jepni ju mandatet. Për te skenari tjetër se cili ishte qëllimi, sepse do bëhej. Dhe kur u dhanë mandatet, u dhanë pikërisht si një form ekstreme
dhe nuk është e mirë ekstremja, për të menduar dhe për të shpëtuar këtë agoni, që tani po themi pse nuk ka dhe nuk ka emocion, dhe nuk të emocionon as Zyshnora, as Klevisi, as Pozita, as Opozita, po s'ka gjë se nëse kjo buri ministres vredi kë, po punë e madhe se kjo bën një mea culpa. E kupton ku arritëm? Arritëm që ndërtuam këtë stat dhe çfarë ndodhi me këtë? Doni të trondisni dhe, sistemin. Dhe u trondi, dhe u trondit sistemi sepse kjo ishte një situatë pa precedent që të kishte një shkundje. Dhënia e mandateve quhej Covid politik, ku ti më në fund kuptove se cilët janë qasjet dhe pse si e shohin shqiptarët politikën. Dhe botra më mbret dhe sot ankoheni që do mundim dot. Jo, ne nuk ankohemi, jo, ata kanë menduar jo, që reagimi i Ramës do të ishte. Këta jo, janë mandatet, jo, këta, këta bën gabim pasdaj. Këta synë as në zgjedhjet e bashkisë, në fjalën e bashkisë, këtu pastaj, këtu pastaj, këtu pastaj, këtu pastaj, të gjithë aktorët që ishin në një korë, për të zezën e Shqipërisë, kjo nuk është e zeza, se Ilir Meta ka qenë, ka qenë. Jo, Ilir Meta ka qenë dorë jashtë, për hir të së vërtetës. Po, po kjo është për hir të së vërtetës, është ka qenë në rison jo, për hir të së vërtetës Ilir Meta ka qenë dorë jashtë. Të gjithë këto asnjë jurist i mençur, sa jurist ta nxjerr Shqipëria, sa ekonomist ta nxjerr Shqipëria, dhe që nuk dhe që i dëgjoj që vinë nëpër analiza e diskutojnë, nuk i mblod, nuk na mblodhin ne të paditurit. Si as Gencë Gjokutaj si shtatë nuk kishte as s'ka qen Gencë Gjokutaj me ne. Gencë Gjokutaj ka ardhur është shqiptar. Asnjë jurist nuk e ritosh, hajdeni këtu ju. Ku po shkoni? Se mandatet nuk jepen kështu në kosh, se keni marrë individualisht. Keni kohë 30 ditë për të shkuar dhe për ta rikthyer mandatin tuaj, sepse situata është 1 2 3 4 5. Jo, vrapuan të gjithë se i kap jamoku, sepse ishte një skemë mirë organizuar, që kur ti dali tymi, kur unë t'jem për një 80 vjeç, ju do thoni na pa Zyshnora që ishte një skenar orgurzi për të prerë pemën e politikës, për të bërë të pabesueshëm politikanët, për të kuptuar që politika është pragmatizëm dhe jo idealizëm, për të kuptuar që nëse ti je idealist je tragjik, dhe për të thënë që nuk ka as jurist, as ekonomist, dhe okay, për të prerë çdo lloj peme. Kjo është frika më e madhe, jo a kam besim kjo opozitarizmi. Opozitarizëm mund të bëj edhe një fëmijë në shtëpi, me gjithë që prindërit janë shumë të fortë, po ta i tund këmbën, të bënde një të qarë, të thotë kam dhe të drejtat e mia, dhe në atë moment... Negocion si fëmi që të marrë është do gjëta, të vimë të rrëzim. Dhe në atë moment, ti dorëzohesh pa kushte. Tani ka ardhur momenti që... Jo, nuk dorëzohesh pa kushte. Një sekundë, duhet të mbyllim tani, po se zgjasë shumë të historisë. Nuk e zgjasë, jo. Nuk mbyllet pa kushte fare, Zysha, sepse ime shoqe për shumë është logopede dhe përplaset sa doja i fëmia, është kjo lideri. E komandon kjo lojen. Dhe liderët në këtë rast, ato që keni pasur dje, dhe këto që janë sot, dje s'kishin halate, sot kanë halate okay, me ju thënë gjithë dhe jeni poshtë nesh. Zotja jua që është lokopede, nuk mund të tregoj që është lidere, po është kujdestare. Jo, është kuj... lidere në terapi. Është lidere në terapi. Është do flasim për psikologi për indërimi. Pa tjetër, po nuk preshto njëra tjetër. Lidere në terapi. Klevis, qarë do ndodhin vazhdim? E para, unë jam kategorikisht kundër ideja sa frymëzon a nuk frymëzon. Kjo opozit, pa vull, pa emrin e liderit vetë, me një organizat të tërë kriminale që duan të quajnë, qeverile të quajnë, mori 500 sami vota për balë, nuk ishte as politikan, po kishte kriminel me nga dy vrasje kërës. Në Shkodër, me plumë gjokën, me bajrat, këtej nga Vora, me kriminel qatë duash, pa fundë, të gjithat vërtetuara. Dhe kjo, pa emrin e liderit, pa bulën, pa asnjë të drejtë që i takon me kushtetutë dhe me ligj, mori afro 600.000 vota. Mund ta udhëzosh Ilir Meta në mungesë të Berishës për shkak të arrestit. Opozita dhe lideri i opozitës është Sali Berisha. Para zgjedhjeve? Ilir Meta është presidenti i Partisë Lirisë. Këta dy zotrinë nuk bashkunojnë për herë të parë. Këta dy zotrinë edhe kanë qeverisur bashkë dhe bashkë kanë liberalizuar vizat. Pra këta jo vetëm dinë bëjnë opozitë, po dinë bëjnë dhe qeveri të bashkuar. E treta për të mbyllur dhe që mos zjatëm. Mendoj që kampanat e alarmit sot nuk bim për opozitën. Nesër mund t'iki Klevisi dhe letë vidi kusht tjetër. Kampanat e alarmit bim për gjithë me si shtetë. Ne nuk kërkojmë asgjë, më shumë asgjë më pak se sa të kemi një shtetë normal. Ku ne mos t'jemi të fundit në arsim. Ku ne mos na ikin infermierët në migrim. Ku ne t'kemi mundësi që të mjekojmë njerëzit tanë, kur ne mos të kemi pensione qesharake, dhe kur mos kemi efektiv të policisë më të papaguar
në gjithë rajonin, ndërkohë që kemi taksat më të larta të gjithë rajonit. Kërkojmë që të kemi një shtet ku drejtësia i dhe para përgjegjësisë të gjithë njësoj. A dini ju sot që Sali Berisha një nga arsyet pse është me masarresi, është për frikës se me fuqinë dhe pushtetin e tij si kryetari i opozitës që këta nuk e njohin zyrtarisht, mund të ndryjnë prova. Si nuk e njohin zyrtarisht, po, keni bërë marrëveshje me Ramën atje, fituat të mundët në parlament. Shpalli fitoren doktorin. Ne kemi vulën. Po s'mund kimi qesharak tani. Jo, po qesharak. Ora shpalli fitoren. Sali Berisha dhe Gazbardhi kanë shpallur fitoren. Tani nëse do të marrëveshje me Ramën, ti bëj Klevisi se do të kesh një kundë ta mbyllë. Unë që kam marrë vulën Klevis miku im. Unë flas mbi fakte. Jo, faktet janë. Unë bëj analizën vetëm mbi fakte. Ti bën retorik, bën fjalime dhe jeni drejtën tënde si një politikan. Unë pres të bësh atë që bëj unë. Zotri, o zotri. Po mos më thuaj jo. Zotri, zotri. Vula është në Surrel. Vula është në Surrel, mos zotri. Vula është te Gazbardhi për Ramën, mo ju ka ulur keni bashkë reformën zgjedhore. Bashkë gjitha do ta mësim penale bashkë. Dezinformim shumë i shumë. S'do ndryshoni kodin zgjedhor bashkë. Dezinformim shumë i shumë. Edhe do vazhdoni status quo bashkë. Mund të ta mbaroj se ty nuk të ndjek kjo punë. Mos bëj sikur të ndjek. Jo të ndjek fare, jo fare, fare të ndjek. Ta mbyllim. Po, ta mbyllim. Ta mbyllim. Vulën e ka të vjedhur. Akoma nuk them përgjigje gjykata. 3 vjet. Gjykata nuk them përgjigje për vulën e opozitës. Dhe të dëgjosh tu dëngla për drejtësi. Vula është për Sali Berisha vet. Dëngla për drejtësi, drejtësi me regji, drejtësi e marrume, drejtësi e pagume. Cila drejtësi m'an peng 3 vjet? Mos bëj si lirë. Tani një sekond. Një sekond. Po sikur kjo gjykat nesër vendosi të heqë licencën një televizioni. Ku jep llogari? Ky spaku sot. A më thën dot mu një përgjigje të thjeshtë? Qofse ti zotri thu, dhe është e drejta jote, do ta thush thuaje. Tri aty Sali Berisha se mund prishi provat. Nuk e vendos. Po Erion Veliaj, po Erion Veliaj. Po Erion Veliaj, po Erion Veliaj. Po Erion Veliaj, është prokurori spaku, spaku petencën bën. Zotrim, lemur ta mbaroj, lemur ta mbaroj për të bëj fjalë spaku, shkon punë spaku për çfarë duaj gjë këtu. Tash rrit mbaroj un, rrit mbaroj fare fare, janë gjithë bashkë. Domani si tha, gjykata afërmon ç'bën ç'ai themi ne. Nuk e ka dëshirë. Po ai pretendim atë ka. Nuk i bi sa marrë. Edhe ti mendon se shqiptar bën atë gjithu ti po s'e bën. Nuk i bi sa marrë unë bi gomarit. Partia Demokratike rithemelimi lexon kështu realitetin me gjithë ato fakte. Ta dëgjojmë si ne do ta mbarojmë. Po jemi në fund. Domethënë se patjetër që do ishte ideali të rrihnim ide dhe dyert të tjera. Do ta mbarojmë. Unë nuk krijoj ide me ato që s'kan ide. Të lutem. Një sekond. Faktet nuk janë ide, fakt ke drejt. Retorika dhe propaganda jote është ide e sonçi. Nga avionët me dronë. Unë them faktet. Unë them faktet. Kam thënë jo informatorët i nxorën rreth, jo nuk jam thënë. Te burgu them unë. Gjithë Spakun duhet kesh në bicikletë. Jo, më kam vendosur të jetoj në Shqipëri, unë do të rrit kalamajt këtu. Dhe nuk jemi në kalamajt, po nuk pata një spaku. Po jetojmë në Tiranë. Tani ta mbaroj. Me atë doktorin nga atë po më të studim çfarë do të thotë doktori ku ka bërë. Tani se unë vetë pra. Ju jo batuta. Ju shkon batuta. Mos i shijon, shijon ti me mua tani, më zbrez. Ka fakte, ka fakte. Tani tjetër. Spaku. Duhet hetoj. Do të hetoj, heto. Kë dush. Është e drejtë, është detyra, pra atë punë kemi ngritë, tetoj, bravo. Tetoj, vure mas arresti, zbato ligjin, ngri akuzën, po si jetë e prova, mbyll gojen, s'ka prova. Ka fatë, më? Mbaroj filmi, ka 3 vjetë kanë kalua fatet, e ka ligji shqiptar. Tani, mire ke vendosur, një pytje kam vetëm, a e ken hetim t'i zotri e Rion Veliajnë, se i kanë qunë flet arresti dhe delë sot e bolino, thot, jo thot do shkoj vetën të spaku, në shkom për qef, atjes është muzeu, kjo hynë me bileti. E kanë thirë në spak, e kanë thirë në spak. Pse spaku nuk e heton atë me mas arresti se thot që Sali Berisha mund prishi provat? Po Erion Veliaj, sekretari i Bashkisë Tiranës, nuk ka fuqi dhe pushtet kur zëvendës kryeministri Arben Ametaj thot që në emër të tim kanë marrë nga burgu. Zëvend mund gënje, mund mos gënje çka ta gjej spaku. Po ta gjej spaku. Ben Ametaj duhet bën për vete, duhet ishte ku burgu kur i thonim ne 12 vjetë kur i thonim ne, kur i thonim ne këtu te kjo studio që shkoi arrestoi Ben Ametaj se do iki. Dhe tani po i them tjetrën. Merri pash duhet ju dëgjonte ju. Po më se tash iku Ben Ametaj me pushime. Jo, Ben Ametaj iku me pushime tani. Ku e keni? Ta mbylli. Edhe një fjalë fundi. Tani, meqenëse që zgjuan atëherë për Ben Ametaj, po jo 20. Meqenëse që zgjuan atëherë për Ben Ametaj, që s'ia morën pasaportën atëherë. Po i them tani, merr janë pasaportën mbi lehtë. Ç'do iki kë?
Se këta marrin fiq, marrin lekë, ikin. Merë lekë njerë, ik. Merë molla njerë, ik. Merë darla njerë, ik ta. Si do shkoj kjo histori? Me qëfar pam sot, pakton? Jo, me sa pam sot, unë jam nga ta që mendoj që në Shqipëri, politikanët nuk janë më të këqinjë se populli. Unë kam gjithmonë parimin që populli shqiptar meriton atë qeveri që ka dhe këto opozitë që ka. Pra, mendoj që janë produkt i këti poplit, i votës populore. Me rotacion njërë tjetëri, po këta janë njerëzit që pëlqenë poplit. Bravo. Tani, absolutisht. E vërteta është që Ilir Meta ka fituar në këto 34 vite shumë beteja politike, por dhe shumë beteja juridike me drejtësinë. Ai ka fituar çdo betejë ligjore me prokurorinë apo gjykatën. A do të fitojë dhe këto të treja apo jo? Nga kjo do të varet fati i tij politik në 2025. Unë jam nga ata që mendoj që Ilir Meta nuk do të arrestohet me burg, por nuk përjashtohet mundësia që të ketë një masë sigurimi të asaj të shtëpisë apo detyrim për paraqitje. Me cilën ligjërisht mund të pengohet në kandidimin e 2025. Pra, me ligjin për dekriminalizimin, nëse është marrë një masë sigurimi, personat që janë në masë sigurimi nuk do lejohen që të kandidojnë për deputet. Qartas. Edhe do duhet pastaj të ketë një ndryshime litash, panoram tjetër politike. Brenda partive politike, do bëhet detyrueshme. Dhe një fjali të fundit, të cilën do doja t'ja sqaroja njerëzve, sepse shpeshherë shumë debate politike orientohen gabimisht. Kam dashur të ndërhyj edhe në debatin e barometrit shumë të njohur që zhvilloni ju. Në Shqipëri nuk lejohen koalicionet. Me atë koalicionet klasike që kanë qenë më parë. Po kush po flet për koalicionet klasike? Po flasim për ditë. Jo, prit pra se apo flasim për bashkimin Meta Berisha, pra se këtu do dalë. Vetëm një listë. Pra, nëse do të kemi një bashkim të disa partive, nuk mund të garojnë me logot e tyre. Janë të detyruar të futen në një çadër, në një balkon, në një tarat, në një logo. Që do të thotë, nëse pranon koalicionin, pranon shkrirjen e partisë. Pra, pranon të futesh në emrin, në logon dhe emrin e partisë më të madhe. Po pra, koalicion në këtë formë. Po, ky është avantazhi që kanë socialistët. Po s'është koalicion, kjo s'është një listë. Është një listë, Jonita, është një listë deputetëve. Po pra, nuk janë disa listë. Ne kemi koalicion se në kuptojmë bashkimin dhe koalicion. Kresnik, po nuk shkruaj partia se PD-ja që përmendët ju, që ka 4 deputetë, u fut me listat e PD-s. Po PD-ja ekziston. Po, e vërtetë është. Nuk është shkrihet partia. Me logon e PD-s. Po u futën te lista jon me një listë. Se ashtu u bë ligji. Po, e vërtetë. I morën zot deputet bazës dhe nga të vizin për jashtë. Nuk e nuk e më rëzë vëtë. Nga në ta nga bazës dhe vëtë leket. Bazës dhe Berisha. Po, i leket, leket. Po, si shte Berisha, Berisha e akum. Në këto të rëza, e nëse ti ku dhe përfundojmë në analistë një veçare politikë. Nëse, Jonida, forca e partisë Liris do të matej nëse kandidon të në vete. Tja, për një pytë. Në që se Ilir Meta kandidon pa Monikën dhe pa Berishën, me logon partia e Liris, do t'i thoja Allah të bëvë zoti, bravo të qokë, futu i mere deputet. Pa i, thot, zdu Monikën, dhe shkon futet, martohet në një logo me rithemelimin, dhe do futet në listat e Berishës. Nase, pra, nuk ka rënë dot me forcën e tij. Po, Kresnikut, Kresnik, po, Lea, Kresnik, para shikon çfarë mund të ndodhi me lëvizje dhe çfarë mund të, çfarë do të thonë mund të ketë lëvizje dhe sot. Ka një pyetje Klevisi, shpresoj ti edhe shkurtër, edhe ti lë mundsi Kresnikut. Unë ecim me tezën që këtu ka një sulm ndaj demokracisë. Që arsyeja pse jam kundër kësaj qeverie është sepse këtu sulmohet demokracia duke tentuar të vrasësh opozitën. Tani un kam këtë pyetje. Flasim që është bërë një reformë drejtësi për cilën personalisht kam folë gjithmonë që çdo gjë që bëhet nga një shoqat nuk mund të jetë drejtësi. Kjo është një reformë e bërë nga një shoqat. Shoqat që sulmohet nga gjithë djathta botës. Kjo është Open Society. Soros. Tani, kjo drejtësi, Krishniku tha, mund unë të presta që të ketë një mas edhe ndaj Ilir Metës. Dhe unë këtë e kam dëgjuar shpesh. Qoftë për Sali Berishën, qoftë për Ilir Metën. Bëm përshtypje që në gjithë emisionet e televizionet që ka pa fund
për Spakun, unë nuk dëgjoj asnjëherë që mendoj që do ketë një masë për Edi Ramën apo Erjon Velien. Se këta të dy janë opozitë. Opozita dhe të dojtë vjedhi, nuk vjedh dot. Se tendrat i ka qeveria. Tani, për gjithë të vjedhje që janë bërë që ne bashkë dhe i besoj mirë kuptohemi që janë bërë këto vjedhje dhe janë këto, nuk kemi... Dhe? Pa. A me ndonë që do ketë një masë kreshnik për Edi Ramën dhe për Erjon Velien? Pa. Do ketë? Por do ketë kur të mos jetë kryeminister. Okej, okay. Dakor. Sepse edhe për Ilir Metën, kur ishte president... Jo, një sekundë. Kur ishte president, unë nuk thoja që do ketë një masë sigurimi. Sepse, po të shikosh, ndjekësh logikën që kanë ndjekur Amerikanët me prokurorit në Ballkan, i kanë proceduar të gjithë ish kryeministrat apo ish presidentët kur janë larguar nga detyra. Nuk është arrestuar asnjë president apo kryeministër as në Serbi, as në Bosnjë, as në Kroaci, as në Rumani, as në Maqedoni. Janë arrestuar vetëm kur janë larguar nga detyra. Dhe unë mendoj, kjo do ndodhë dhe me Edi Ramën, kur të largohet nga detyra. Edhe u lirua e që kisha arrestu kjo. Në një pas një fas të dytë të zhvillimit të... Unë e kuptova, ne duhet presim që Rama të vazhdoj këto vjedhjet, se në regu, se në fund ditës kjo vetëm po unë bizjet. Kjo zjedhjet tot, unë prandaj do t'i maj të plumë gjokat të kompanit. Ju mos prisni. Unë nuk unë zjedhjet tot, vjedhë vazhdoj vjedhje, nuk? Klevis, ju mos prisni, ju punoni që t'kere mundi të arrezoni e dirama dhe ta linja të... Një fjalli, një pytje për Klevis. Jo, jo, pytje s'ka ma. Jo, është retorike. Jemi 10 minuta. I vjetë Hilton në Paris. Ju a ka thënë gjë Meta këtë? As nuk e di, dhe në qofë se e ka taku, jam i sigur që i ka thënë atë që i thot çdo ditë në televizor. Në hotel është, të hotel Hilton Paris, Meta dhe Aleksandrës. Po këtë do të na vërtetosh? Do të na vërtetosh? Do t'ja vërtetoj? E po na vërtetoj? Tani, vetëm një gjë që e tha, vetëm një gjë me që e tha, t'ja thej përgjigjen, t'ja thej përgjigjen, vetëm një sekundë, vetëm që e tha. Ha një shumë të rëndësishme. Prandaj nuk e prek doktori Metën, mo e di, doktori e di, po ju se dini. Një sekund, lejmë këtu janë budalliqe, po. Mirë, dëmor. Ha një shumë të rëndësishme, mos u ankoni, shumë e vërtet. Ne mund dalim temin këtu që vidh vota, ka vidh vota, ka bë këtë, ka bë atë. Po tashin ne e dim, ky është regjimi. Ne përplasemi me këtë. Ne nuk mund të vazhdojmë më me idenë se ky vjedh vota, do na vjedhë votat, apo ka vjedh votat. Është detyra e kësaj opozite ta mbrojë votën. Okay. Se duhet i dali opozita a zot njerëzve që shkojnë votore se votën e mbrojnë. Nëse si jemi taft, a brukën, okay. Mund të me një thënë e ty Galileo Galilei që ta e përsëri bota rotullohet. E me gjitha dhe po. Dhe duhet të kuptojmë një gjë, në fund të çdo debati që ne bëjmë, duke falenderuar Krishtinkun që bërë një analizë fantastike të ftohtë të vërtet, edhe thacat të vërteta që dhe kur dhëmbin, le të dhëmbin, dhe le të dëgjoj gjithkush, duhet të kuptojmë një gjë. Të gjithë janë mëkatar. Askush të mos bëjë si Pons Pilati që lava duar, duhet kuptoj se cili rolin që bën, nuk është e thjeshtë të hysh në politikë. Dhe ta doj ndryshimin me çdo kosto që mund. Dhe nëse ne do bravo, dhe nëse ne do të pranojmë që kemi vend, unë po njerë kam vendosur të vdes këtu, se për fituar kam jetuar, po dhe të vdes këtu, mendoj që njeriu në fund të ditës duhet kuptoj një gjë që është misionar për të realizuar disa detyrime që lidhen me të drejtën, me qytetarin, me mirësin dhe me atë që quhet produktivitetin që ti jep në jetë. Okay. Nuk ka produktivitet të gabuar, por ka rrugtime të gabuara si puna Pinokut. Pinoku ishte shumë i mirë, po takoj ca shok rrugës dhe Babakar do i tha çfarë bën. Po Bukli i tha gjithmonë, kujdes Pinok, kujdes nga njerëzit që kanë probleme. Duhet kemi shumë kujdes kur zgjedhim, këdo që mendojmë që në udhëtimin ton do të përballet me realitetin dhe do të jetë trim apo trimëresh për ta mbrojtur të vërtetën dhe kurrën. Faleminderit zonja Male, faleminderit zoti Babiu. Faleminderit zoti Flogeri. Që sa veta janë atje, duhet vish aty. Muqa, faleminderit. Të bashkënia Tiranës. Kreshnik, spa iu. Jo, ja the Kreshniku të gjitha. Punën e numrave. Në fakt nuk ishte e vërtet që ishte bosh. Ja u garantoj që ishte e gjithë sala e mbushur dhe ishin realisht 900. Takojmi nesër, në të njëjtën orë. Po, po ka vërtetuar.